Një tjetër dërgesë prej 7 kg kokainë u sekuestrua të premte në portin e Durrësit, brenda një konteneri të ngarkuar me fruta deti, që ishte nisur nga Ekuadori në drejtim të Tiranës. Si rezultati kontrollit të imtësishëm, të ushtruar në kontener në pjesën e kapakëve të ventilimit, u gjetën pako me lëndë narkotike të dyshuara si kokainë dhe një GPS, të cilat u sekuestrua në cilësinë e provës materiale, deklaroi policia e shtetit. Sipas policisë, prodhimet e detit ishin importuar nga Ekuadori për llogaritë të kompanisë Fish Co. me seli në Tiranë. Policia shtoi në deklaratë se kishte arrestuar administratorin e kompanisë në kushtet e flagrancës, sipas të dhënave nga qendra kombëtare e biznes. Operacioni i të premtes, i koduar me emrin urbanor, shënon rastin e 4 brenda një muaj të kapjes së sasisë së kokainës në kontenierët e ardhur nga vendet e Amerikës Latine. 3 sekuestrimet e mëparshme ndodhen gjatë korrikut në kontenierët me banane. Policia njoftoi gjithashtu se hetimet po vazhdojnë në drejtimin e prokurorisë së Durrësit për identifikimin dhe kapjen e personave të tjerë të përfshirë në këtë trafik ndërkombëtar.